Procesi i vaksinimit në Shqipëri ka filluar fal 957 dozave të ardhurat nga Gjermania. Edhe pse kryeministri Rama gjatë konferencës për media dje nuk pranoi që të tregonte emrin e vendit nga i cili erdhën këto vaksina të para, Euronews Albania ka siguruar dokumentacionin e plot që tregon shumën e paguar për transportin e saj. Sipas dokumenteve, autoritetet shqiptare i kanë marr falas kutit me 975 doza të vaksinës Pfizer dhe shuma simbolike për vetëm 1 euro është paguar si tarifë për të drejtuar dorë invaziv por osin e dërguar nga Gjermania. Në këtë dokument nuk specifikohet autoriteti dërgues nga Gjermania, por thuet se vaksinat janë të kompanis Pfizer-BioNTech dhe janë marrë nga Instituti i Shëndetit Publik për logaritë të shtetis shqiptar. Vaksinat nuk kanë pritur në dogan, pasi në dokument specifikohet se ato kanë kaluar procedurat në rinas vetëm pak minuta para se të injektoheshin tek mjeket e infektivit dhe Kryeministri Rama. Transportimi i vaksinës është marë përsipër nga agjensia Ben Impex Co. e profilizuar në procesin e shdo dhe transportit të medikamenteve. Nërko në këtë dokument tjetër të siguruar nga Euronews Albania të regojët urdri agjensisë komtare të barnave që i leon të Institutit Shëndetit Publik të reqen e vaksinës.